Madhështore, Shqipëria, liderët evropian do ta kesh kuptojnë mesazhin. Jo, nuk kanë, liderët evropian nuk janë si Edi Rama, liderët evropian janë lider të zgjedhur me votën e lirë qytetarëve tyre, dhe ata e dinë se vota e lirë, nga vota e lirë buron shteti ligjor, lirit dhe drejtat e qytetarëve. Asnjë gjë nuk kuptoj. Policisë vendoset tek ura e lanës, ku do të protestoni? Tani gjithçka është në dorë të protestuesve dhe të organizatorve. Ato do të vendosen in situ, por ne bulevardin nuk e lëshojmë.